Mos i hani kurrë këto nëntushqime nëse vuani nga diabeti. Sheqeri i lartë në gjak mund të shkaktojë një mori të efekteve anësore. Me kalimin e kohës mund të çojë gjithashtu edhe në probleme të theksuara të diabetit. Por ka disa mënyra për të menaxhuar nivelet e sheqerit në gjakun tuaj. Dhe shmangja disa ushqimeve të caktuara mund të jetë edhe një mënyrë shumë e mirë për të menaxhuar këto komplikacione. Sipas ekspertëve, një regjim ushqimor që përbëhet nga ushqime të pasura me karbohidrate, para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Të shëndetshme e të papërpunuara, peshk dhe yndyrë të shëndetshme këshillohet për ata që kanë sheqer të lartë në gjak, citon Diabet Care. Për sa i përket ushqimeve që duhet të shmangni, disa ushqime të pasur me sheqer të shtuar dhe karbohidrate të rafinuara duhet të qëndrojnë larg nga lista juaj e ushqyerjes, ose t'i zëvendësoni ato me produkte sa më të shëndetshme, citon Eating Well. Sipas ekspertëve të Eating Well, do të rendisim në këtë video ushqime të cilat duhet t'i evitoni ose t'i zëvendësoni në dietën tuaj për të menaxhuar më mirë problemet e sheqerit të lartë. Ëmbëlsuesit natyral. Disa njerëz përpiqen të shmangin sheqerin e bardhë dhe të kërkojnë diçka më natyrale, siç është për shembull edhe mjalti. Fatkeqësisht, edhe pse këto burime të sheqerit janë të natyrshme, më mirë se sheqeri i bardhë i rafinuar, ato gjithashtu mund të shkaktojnë edhe një rritje të sheqerit në gjak. Pra, në vend që të kërkoni mjaltin ose alternativa të tjera, provoni gjithmonë ëmbëlsuesit me 0 kalori. Por gjithmonë duhet të konsultoheni edhe me mjekun tuaj për të evituar ndërveprimet ose edhe efektet negative të një diete të keqe. Ushqimet e skuqura mund të ndikojnë në çështjen tuaj imunitare dhe të nxisin gjithashtu një rritje të sheqerit në gjak. Ngrënia e ushqimeve të skuqura për një kohë të gjatë mund të shkaktojë rritjen e papritur të glukozës në trupin tuaj. Këto ushqime shpesh të mbushura gjithashtu edhe me yndyrna jo të mira, për shkak të vajit që përdoret në skuqjen e tyre, mund të çojnë gjithashtu edhe në tepricët e sheqerit në gjak, duke nxitur përkëcimet të organizmit. Ushqimi i skuqur mund të rrisë riskun e kolesterolit të lartë, shtimin në peshë dhe zhvillimin e diabetit të tipit 2. Ndaj, duke u konsultuar me ekspertin, përzgjidhni dietën që ju përshtatet më shumë dhe evitoni gjithashtu ushqimet e skuqura nga dieta juaj. Patatet. Patatet mund të mos jenë një ushqim shumë i mirë për sheqerin në gjak, megjithatë, ju nuk duhet t'i shmangni plotësisht këto ushqime, por preferohet kombinimi i tyre me disa ushqime të pasura me fibra dhe proteina, të cilat do ju ndihmojnë gjithashtu edhe në balancimin më të mirë të niveleve të sheqerit në gjak dhe lehtësimin e komplikacioneve të tyre. Në dietën tuaj, hiqni nga dieta ushqimet me yndyrë të pashëndetshme, të cilat do të sjellin probleme të papritura të sheqerit dhe mund të ndikojnë gjithashtu në krijimin e shqetësimeve të forta të tij. Ekspertët e Healthline citojnë se këto produkte ushqimore mund të jenë një barë vërtet e rëndë e shëndetit dhe të krijojnë gjithashtu komplikacione të tyre. Ato mund të ndikojnë drejt për së drejti në nivelin e yndyrnave dhe sheqerit dhe insulinës, duke çuar gjithashtu në një kombinim të dëmshëm të glukozës në gjak dhe të shkaktojë rritje të papritura dhe të menjëhershme të sheqerit në organizmin tuaj. Kosi i frutave. Këto produkte që mund të gjenden në raftet e marketeve, edhe pse në dukje të shëndetshme në të vërtetë, ato përmbajnë sheqer dhe kanë vlera sa një kos shtëpiak, por nuk janë në të njëjtën cilësi. Ekspertët tregojnë që nëse doni të kështoni kosin në frutave në dietën tuaj, zgjidhni kosin natyral dhe kombinoni atë me frutat natyrale pa sheqer të shtuar të stinës. Kështu përfitimet e tyre do të jenë më të larta dhe nuk do të shkaktojnë rritje të forta të sheqerit në gjak. Lëngjet e frutave, të cilat mund të jenë të mira për pjesën më të madhe të njerëzve, për personat që vuajnë nga diabeti, mund të kenë ndikime të drejtpërdrejta në shëndetin e tyre dhe të krijojnë gjithashtu inflamacione dhe probleme të papritura. Fibra dietika ashtu dhe proteinat që ndihmojnë në balancimin e sheqerit nuk mund të gjenden në shumicën e lëngjeve të frutave. Për më tepër, shumë nga këto lëngje që shiten ushqimore janë të pasura gjithashtu edhe me karbohidrate, të cilat mund të ndikojnë menjëherë në rritjen e papritur të sheqerit në gjak
dhe të vendosin në vështirësi më të madhe shëndetin tuaj duke krijuar kështu komplikacione më të mëdha dhe probleme të imunitetit tuaj në tërësi. Karbohidratet e përpunuara. Këtu përfshihet buka e bardhë, orizi i bardhë, patate dhe ushqime të tjera të lehta me proteinë. Sidoqoftë, nuk keni nevojë t'i përjashtoni plotësisht ato. Për të ulur ndikimin e tyre negativ në dietën tuaj, i kombinoni ato me produkte të ndryshme ushqyese, dhe rezultatet që do të merrni do të jenë në favorin e shëndetit dhe do të evitoni gjithashtu komplikacionet që i kanosen organizmit tuaj në tërësi. Karamelet dhe ëmbëlsirat janë të dëmshme për personat që vuajnë nga diabeti dhe jo vetëm. Fatkeqësisht, nëse sheqeri në gjak është i lartë, gjëja e fundit që duhet të bëni është të kombinoni karamelet dhe ëmbëlsirat në produktet tuaja ushqyese. Këto të fundit mund të ndikojnë negativisht në çështjet tuaja imunitare dhe të shkaktojnë gjithashtu rritje të papritura të sheqerit në gjak. Ndaj tregoni të kujdesshëm. Drithrat me sheqer të shtuar janë të dëmshme për personat që vuajnë nga diabeti. Disa drithra mund të jenë të larta në karbohidrate dhe u mungojnë fibra dietike, gjithashtu dhe proteinat dhe lëndët ushqyese të sheqerit që ato përmbajnë. Ndaj tregoni më të kujdesshëm me konsumin e tyre dhe zhvendësojini ato me produkte sa më natyrale. Kështu do ta keni më të lehtë të mirëmbani shëndetin tuaj dhe të evitoni gjithashtu rritjen e papritur të sheqerit në trupin tuaj. Nëse jeni një person që vuan nga diabeti, përveç ushqimeve që duhet t'i hiqni, ka dhe ushqime të cilat mund të ndihmojnë në një menaxhim më të mirë të shëndetit tuaj dhe lehtësimin e problemeve të ngjashme. Kur dikush vuan nga diabeti, organizmi i tij ose nuk prodhon mjaftueshëm insulinë ose nuk e përdor atë si duhet. Ky problem mund të sjellë gjithashtu edhe ndikime të dëmshme të shëndetit të organizmit tuaj në tërësi. Ndaj kujdesuni më shumë për dietën tuaj ushqyese. Është e vetmja mënyrë që mund t'i vini në ndihmë shëndetit dhe të evitoni komplikacionet e tij. Sipas të dhënave të Diabetes Care, një nga mënyrat më të mira për të mbajtur nën kontroll nivelin e sheqerit në gjak është ushqyerja e shëndetshme. Ushqimet dhe pijet të cilat trupi i përthith ngadalë janë më të mirat, sepse nuk shkaktojnë kështu luhatje të papritur të sheqerit në gjak. Nëse jeni një person që vuan nga diabeti prekohësh, atëherë ka ardhur koha që të ndryshoni dietën tuaj ushqimore, të hiqni ato produkte të cilat shkaktojnë rritje të papritura të sheqerit në gjak dhe t'i zhvendësoni ato me sa më natyrale. Sipas ekspertëve, mësoni listën e ushqimeve më të mira që mund të shtohen në dietën tuaj dhe të menaxhojnë gjithashtu komplikacionet të sheqerit në gjak. Drithrat e plota ose buka prej elbi mund të jetë një përzgjedhje shumë e mirë për dietën tuaj ditore, sidomos edhe në menaxhimin e problemeve të sheqerit. Ndonse shumica e bukës duhet të shmanget, buka prej elbi ose ajo prej drithit të plot të bluar në gur ka nivele të ulta të glicemisë. Ato janë të pasur me fibra që ngadalësojnë gjithashtu tretjen dhe stabilizojnë nivelin e sheqerit në gjak. Ndaj përzgjedhja e tyre në vaktet tuaja ditore do të jetë gjëja më e mirë që mund t'i ofroni organizmit tuaj në betejën kundër këtyre komplikacioneve. Rrushi, boronica dhe mollët mund të jenë një përzgjedhje shumë e mirë e dietës suaj ditore edhe në balancimin kundër këtyre komplikacioneve. Shumica e frutave ka nivele të ulta të glicemisë sepse ato përmbajnë më shumë fibër se sa ujë, kështu që përfshirja e tyre në dietën tuaj mund të jetë një ndikim i madh. Studimet kanë konfirmuar se njerëzit që konsumojnë më shumë boronicë, rrush dhe mollë kanë më pak mundësi që të vuajnë nga diabeti tipi 2. Por nëse tashmë vuani nga këto shqetësime, konsultoni me mjekun tuaj për të bërë përzgjedhjen e duhur të frutit ideal, i cili do të sjellë një menaxhim më të mirë kundër luhatjeve të papritura të sheqerit në gjak. Patatet e ëmbla mund të jenë përzgjedhja më e mirë ushqyese për personat që vuajnë nga diabeti. Patatet e zakonshme kanë nivele të larta të glicemisë, ndaj zhvendësimi i tyre me patatet e ëmbla mund të jetë gjëja më e mirë që mund t'i ofroni shëndetit tuaj në këto momente. Kosi. Kosi është i vetmi produkt i bulmetit që do të ulë riskun e shfaqjes së diabetit dhe mund të jetë gjëja më e mirë që mund t'i ofroni organizmit edhe në betejën kundër rritjes së papritur të sheqerit në gjak. Kështu do ta keni më të lehtë menaxhimin e tij dhe parandalimin e shqetësimeve që lidhen me sheqerin. Vëmendje. Ju bëjmë dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë,
të mos e zhvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose ato të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë në të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.